Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Paracetamoli është I pari që na vjen në mendje kur kemi dhimbje. Por nëse është efektiv për qetësimin e dhimbjes së kokës apo dhimbjeve të tjera, në rastin e artritit nuk funksionon. Paracetamoli ka qenë prej kohësh trajtimi kryesor për dhimbjet e kyçeve, pasi është I fortë dhe ka pak efekt anësore. Por studimet e fundit kanë treguar se në rastin e dhimbjeve të artritit nuk ka efekt ose ka fare pak, çka mund të shtyjë njerëzit drejt dozave më të mëdha, që do të thotë edhe më shumë efekte anësore. Studiuesit thonë se mjekët nuk duhet ta sugjerojnë më si qetësues për artritin, sidomos kur është fjala për trajtim afatgjat, pasi efektet anësore mund të përfshijnë probleme të zemrës, të veshkave dhe të aparatit tretës. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.